Përshëndetje të ndëruar shikuesien e me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Pas përfundimit të muajt të madhërishëm të Ramazanit, besimtarët e fesë islame kremtojnë sot festën e Fitr Bajramit. Manifestimi qëndror për Fitr Bajramin është mbajtur në Xhamin e Madhe në Prishtinë dhe është falur në ora 6:41. RTK ka transmituar drejt për drejt faljen e Fitr Bajramit. Me rastin e festës së Fitr Bajramit, kryesia e Bikut si tradicionalisht organizon pritje urimi në selinë e kryesisë. Myftiu në Internava ka folur pas faljes së Fitr Bajramit, a e ka nisur fjalimin e tij, por familjen e shëndosh duke u lutur që mas veti të ketë harmoni, shëndet dhe paqe. Ka thënë se martesa është e shenjtë, fëmia duhet ta di se kush është nëna e kush është babai, tha Internava. Është ditë feste, ditë gëzimi, ditë mëshire e shpërblimi, nga se të gjitha adhurimet dhe lutjet të cilat i kemi kryer gjatë këti muaj të bekuar Ramazan, ishin rrugë drejt këti gëzimi e vëllazërimi. Andaj me të drejt i gëzohemi kësaj dite kaq madhështore dhe kaq të gëzushme, nga se vjen pas një adhurimi e përkushtimi një mujor. Familia është element kyç dhe i parë ndërtues, është bërthama baze formimit të një shoqërie, është baza e forcës dhe kohezionit të një shoqërie. Mirëqenia e saj nënkupton mirëqenien e gjithë shoqërisë. Presidenti Avjosa Osmani ka vizituar Bashkësinë Islame të Kosovës. Ajo ka uruar besimtarët në këtë ditë feste të bekuar. Ajo ka përmendur rolin e Bikut që ka luajtur në kohë të rëndësishme për Kosovën dhe për përkrahjen që ka dhënë për familjet në nevojë. E kryeministri i Kosovës Albin Kurti së bashku me kabinetin e tij qeverisës ka vizituar Bikun, nga ku Kurti uroi besimtarët për festën e Fitr Bajramit. Kurti tha se Fitr Bajrami ka rastisur të qëllojë në kohën kur Kosova përkujton masakrat të kryera nga forca sërbe. Me këtë rast, tha se duhet përkujtuar edhe 37 imam që ka rëndëshmuar në luftën e fundit në Kosovë. Ndërkëtë që vizit Bikut i ka bërë edhe Dodë Gjergji nga i Peshkvija e Kosovës, ku ka uruar të gjithë muslimanët në emër të kishës katolike, duke uruar pace, begati dhe gëzime për të gjitha ta që sot festojnë. Me këtë rast, kam vizituar e uruar Bajramin edhe liderët opozitarë. Presidenti Avjosa Osmani me rastin e Fitr Bajramit ka uruar besimtarët që e festojnë këtë ditë. Osmani mes tjera është teksoj se festa e Fitr Bajramit është përkushtim ndaj besimit, sakrificës dhe vetmohimit. Solidariteti ndër njerëzorit, cili e shoqëron muajin e bekuar të Ramazanit, është trashëgimi e jona e çmuar, ka thënë Osmani. Edhe kryeministri Albin Kurti ka uruar besimtarët musliman me rastin e festës së Fitr Bajramit. Mëshira dhe mirësia le të mbetë norme përditshme për të gjithë ndaj të gjithëve. Lutjet gjatë muajit të Ramazanit le të bëhen urimet më të përzemërta për familjet, miqtë dhe të dashurit tuaj në këtë ditë të Bajramit, shkroi Kurti. Edhe liderët e opozitës kanë uruar Bajramin. Kryetari i Partisë Demokratike Memli Krasniqi ka uruar besimtarët musliman, duke thënë se kjo ditë feste rikujton rëndësinë e bujarisë dhe mbushurisë dhe përkujdesjes ndaj atyre me më pak fat. Edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku i ka uruar besimtarët musliman përmes një postimi në Facebook. Abdixhiku ka uruar që vlerat e mësuara gjatë Ramazanit e Bajramit të bëhen vlerat të përditshmërisë sonë. Ambasada Amerikane në Prishtinë ka uruar të gjithë besimtarët që festojnë Fitr Bajramin në Kosovë dhe në mbar botën. Ambasada mes gjuhove që ka uruar ka shkruar edhe në gjuhën shqipe urimet më të përzemërta për të gjithë ata që festojnë Bajramin në Kosovë dhe në mbar botën. Me fat Fitr Bajrami shkroi Ambasada Amerikane në X. Gjatë ditës së djeshme u raportua se një vetur në Leposave që është gjetur eksploziv. Rastin në fjalë u konfirmua nga zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut Veton Elshani, i cili tha se mjeti shpërthyes është tërhequr nga vetura, ndërkohë policia ka ndarë detaje të reja mbi rastin. Sipas policisë, paketimi me eksploziv plastik është pent prodhim serb. Rastin ndërkohë është dënuar nga ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla, duke publikuar pamje të veturës që kishte eksploziv në pjesën e poshtme të saj. Sveçla ka thënë se Serbia po tenton të kontrollojë serbët e Veriut. Këto komente ministri Sveçla i shkroi në Facebook.
Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se beson që kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu është duke gabuar në trajtimin dhe çasjen e tij ndaj Gazës. I think what he's doing is a mistake. Në një intervistë, presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha se mendon që Benjamin Netanyahu po bën një gabim dhe se nuk pajtohet me çasjen e tij ndaj Gazës. Biden tha se Gaza duhet të ketë çasje totale në të gjitha ushqimet dhe ilaçet për 6 deri në 8 javë të ardhshme. Javën e kaluar ai paralajmëroi se mbështetja e vazhdueshme në SBA-s për luftën varet nga lejimi i Izraelit për më shumë ushqime dhe ilaçe. Izraeli ka mohuar se ka penguar hyrjen e ndihmave ose shpërndarjen e saj brenda Gazës dhe ka akuzuar agjencitë e UKB-s për dështimin për të marrë ndihmën që u lejohet njerëzve që kanë nevojë për të. Bisedimet javore kanë dështuar për të prodhuar një marrëveshje armpushimi, por presioni ndërkombëtar po rritet. Biden tha se ishte e gërsuese se si automjetet e organizatës së ndihmës ishin goditur nga dronët dhe ishin nxjerrë në një autostradë. Forcat e mbrojtjes së Izraelit kanë thënë që atëherë se gabimet e rënda quan në shënjestrimin fatal të punëtorëve humanitar, një hetim që ai në shkarkimin e dy oficerëve të lartë. Presidenti Biden ka thënë më parë se Hamasi duhet të pajtohet me një pauzë dhe të lirojë pengjet e mbetura. Izraeli në anën tjetër ka thënë kohët e fundit se do të hapë një vend kalim drejt Gazës veriore dhe një port me ujë të thellë për të lejuar më shumë dima të derdhë në zonë. Nuk ka ende detaje se kur dhe si do të funksionojë kjo rrugë. Biden po përballet me presionin e brendshëm mbi Izraelin. Gjatë javëve të fundit ai ka mbrehur retorikën e tij duke përfshirë edhe ndaj Netanyahut mbi drejtimin e luftës në Gazë. Ndërko furnizimet ushtarake përfshirë bomba, raketa dhe municione kanë vazhduar të rrjedhin nga SBA në Izrael pa ndërprerje. Më shumë se 33.000 gazan, shumica e tyre civil, janë vrarë gjatë ofenzivës së Izraelit në Gaza, që nga sulmi i tetorit, ka thënë Ministria e Shëndetësisë drejtuar nga Hamasi. Të ndëruar shikuesi, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.